një grua shtatzën nga Malajzia ndau një video në internet në të cilën ajo befason burrin e saj me një Lamborghini $650,000 në mënyrë që të kërkoj kujdesin e përkushtuar ndaj saj dhe foshnjës e tyre. Anes Ayuni Osman, 19 vjeçe, ngarkoi video në TikTok më 12 mars, duke i treguar ndjekësve se si ajo e befasoi burrin e saj, duke e quar në një kompani makinash dhe duke i ambuluar sytë. Për të mos humbur asgjë, abonohu në kanalin 5 minuta Shqip. Në video shihet se bashkëshorti i saj 20 vjeçari Veldan Zulkefli çan nga lumturia kur pa makinën e mbështjellë me një fjongë gjigante të kuqe. Osman është një supermarrëse kozmetike nga Kelantan i Malajzis. Që nga postimi i saj, videoja ka grumbulluar miliona shikime dhe mijëra pëlqime.